Ju lutem pajisje telefonike I mbyllni, edhe dera le të mbyllet mundësisht, mos ketë qarkullim. Ju faleminderit. Të nderuar student, mosimdhënës, mysafir të respektuar të kolegjit AB. Mirë se keni ardhur në këtë solemne ku do të ndahet çmimi për të drejtat e njeriut I kolegjit AB për njërin nga miqt më të mëdhenj të shqiptarëve, për njeriun I cili për ne shqiptarët e Kosovës simbolizon kthesën më të rëndësishme historike dhe fundin e hegemonizmit serb ndaj Kosovës, ambasadorin William Walker, kryesues I misionit verifikues të OSBE-s në Kosovë gjatë viteve 1998-99. Jemi shumë të nderuar që për herë të dytë ta kemi ambasadorin William Walker në AAB dhe të ndjekim drejt për drejt në ligjëratën e tij me këshillat dhe rekomandimet miqësore për ne. Të nderuar pjesëmarrës, më lejoni fillimisht të ftoj para jush prorektorin për shkencë dhe ulëmtim të kolegjit AAB, profesor Hasan Saliun, për fjalën e mirësevjes. Të nderuar pjesëtarë të institucioneve të Kosovës, të nderuar pjesëtarë të jetës politike, I nderuar stafi I AB-s, të dashur student, zonja dhe zotrinj. Është privilegj I veçantë dhe nder I madh që në emër të AB-s t'ju dëshiroj mirëseardhje në ceremoninë e dhënies së çmimit ndërkombëtar për të drejtat e njeriut, të cilën e ndan sot AB për kontributin e jashtëzakonshëm në sensibilizimin e botës demokratike. Të nderuar mysafir, më lejoni që në mënyrë të veçantë t'i dëshiroj mirëseardhje shkëlqësisë së tij, ambasadorit Walker, prezenca e cilit sot na nderon çdo njërin nga ne. Mysafir të nderuar, Kolegji AB ndan 5 çmime ndërkombëtare për personalitete të shquara. Çmimi ndërkombëtar për demokraci dhe integrime, çmimi ndërkombëtar për të arriturat e larta shkencore dhe artistike, çmimi ndërkombëtar për letërsi, çmimi ndërkombëtar për të arriturat e larta në sport, si dhe çmimi ndërkombëtar për të drejtat e njeriut. Këtë të fundit, që e merr sot ambasadori Walker, e ka marrë më parë vetëm zoti Xhemishi I zëdhënës I NATO-s. Zonja dhe zotrinj, Kolegji AB është investimi më I madh I arsimit të lartë nga sektori jo publik, I cili zhvillon aktivitetin arsimor dhe shkencor që nga viti 2002.
është i shtrirë në 3 qendra në Kosovë, në kampusin këtu në Prishtinë, në Ferizaj dhe në Gjakov, i pajisur me ambiente moderne për mësimdhënie kreative dhe me teknologji bashkëkohore. AB, 4 herë radhazi me mjaft sukses ka kaluar në procesin e vlerësimit dhe akreditimit nga ekspert ndërkombëtar, duke ofruar programe studimi në nivelin bachelor dhe master. Nga viti 2010, AB u antarësua si antar i rregullt në Magna Carta Universitatum, duke siguruar në këtë mënyrë njohjen e vlerave universitare dhe duke zgjeruar mundësitë e ndërtimit marrëdhënieve të forta të bashkëpunimit me më shumë se 700 universitete anëtare të këtij organizmi. I dashur ambasador Walker, Kolegji AB është kultivues dhe lëvrues i vlerave universale. Vlerat si demokracia, të drejtat e njeriut dhe mundësitë individuale janë parimi bazë mbi të cilat udhëhiqet AB-ja. Investon për to dhe kërkon që të ndikojë në shoqërinë kosovare për një zbatim sa më të gjerë të këtyre vlerave. Edhe shkëlqësia juaj, i dashur ambasador, mbështeti fuqishëm mbi këto parime, kur më 15 janar 99 deklaruat se ky është një krim i madh kundër njerëzimit, duke identifikuar qartë kryerësit e masakrës në Reçak. Ju kërkuat atë kohë udhënësin e kësaj masakre, ndërkaq tha qartë se kryerësit ishin forcat qeveritare serbe. Deklarata juaj ishte shpëtimi ynë. Kjo pre kundërgjegjen e botës demokratike. Kalkulimet politike morën fund. Triumfoi humaniteti. Ju i hapët rrugë ndërhyrjes ushtarake humanitare, e cila çoi në përfundimin e regjimit kriminal që kreu aq shumë masakra jo vetëm në Kosovë. I dashur ambasador Walker, populli i Kosovës ju ka ngritur tashmë në simbol të lirisë. Ju e deshët po ashtu këtë liri, po aq sa populli i Kosovës, sepse ju e deshët parimin universal të drejtave të njeriut, me çdo çmim. I dashur miku ynë i madh, ambasadori Walker, në emër të studentëve dhe stafit të AB-s, ju lutim që të pranoni vlerësimin ton mirënjohës për kontributin tuaj të madh për të drejtat e njeriut, për të kujtuar me pietet edhe jetët e humbura në mbrojtje të vlerave universale dhe të humanizmit. Ju falemnderit, zoti ambasador. Faleminderit profesor Saliu, zonja dhe zotrinj, i laureuar edhe nga presidenti i Kosovës me medaljen e artë të lirisë, ambasadori William Walker do të ketë edhe shtatorën e tij në Kosovë për ta përkujtuar veprën e tij. Ndërsa sot edhe kolegji të AB do t'i shtohet në listën e të nderuarve të tij. Të nderuar pjesëmarrës, në vazhdim më lejoni të lexoj para jush motivacionin e ndarjes së çmimit ndërkombëtar për të drejtat e njeriut të kolegjit të AB për ambasadorin William Walker. Ju lutem të ngriteni në këmbë. Rektori i kolegjit AAB, në bazë të kompetencave statutare, me propozim të qendrës për të drejtat e njeriut, mori këtë vendim. Ambasadorit William Walker, kryesues i misionit verifikues të OSBE-s në Kosovë në vitet 1998-1999, i ndahet çmimi ndërkombëtar për të drejtat e njeriut, me motivacionin për kontributin e jashtëzakonshëm në sensibilizimin e opinionit ndërkombëtar për masakrat dhe krimet serbe gjatë luftës në Kosovë. Prishtinë, 11 janar 2017, profesor doktor Lulzim Tafa, rektori i kolegjit AB. Ju falenderit. Tani kam kënaqësinë e veçantë të ftoj para jush ambasadorin William Walker për ta pranuar çmimin, të cilin do t'ia ndaj prorektori Saliu. Ambassador Walker, it is an honor and pleasure for us to invite you to the stage to accept the AB's International Prize for Human Rights.
Në vazhdim e ndjekim edhe fjalimin e zotit Walker. Thank you. Ju faleminderit. Before coming here, and I'm late, so I beg your pardon for coming late, but I got involved with some technical difficulties at a television interview this morning. Evidently, the technology here has not become perfect yet. Më vjen shumë keq se u vonova pak për shkak të disa intervistave që i pata në televizione dhe teknologjia e informacionit këtu ka pasur disa probleme teknike dhe për atë arsye kërkoj ndjesë që janë vonuar. Before coming into this room, which is an incredible auditorium, I'm very impressed. Përpara se të vija këtu në këtë auditorium të mrekullueshëm, me të cilin jam I impresionuar, as I am with AAB after having visited once a few years ago, and I remember a much smaller, much humbler university. This is very, very impressive what has been put together and has progressed to this point already. I'm very, very impressed with the building, with the students. Siç jam I impresionuar me këtë auditorium, ashtu jam I impresionuar edhe me AB-n, sepse kam qenë edhe para disa viteve dhe kur ka qenë AB-ja më modeste se sa që është tash, ndërsa tani jam impresionuar sepse është madhështore. As you can see, I've come without notes. I do not have a prepared speech. Siç po shihni kam ardhur pa asgjë të shkruar, pa asgjë të përgatitur. I like to talk with whatever comes into my mind at the moment of being before an audience, especially an audience such as this. Dëshiroj të flas për ato gjëra që më bien ndërmend dhe përpara një auditoriumi siç jeni ju këtu. Before here, I was upstairs, I think upstairs with a few members of your leadership of the... Para se të vija këtu poshtë në këtë sallë, isha me menaxhmentin e kolegjit. And one member of the group reminded me that in 1998, 1999, when I was so involved here, Njëri ma kujtoj se në vitin 1998-99, kur kam qenë I përfshirë me ngjarjet këtu në Kosovë, many of you in the room were 1 year of age, 2 years of age, 3 years of age. Shumica nga ju atëherë keni qenë 1 vjeçar, 2 vjeçar apo I keni pas 3 vjet. So if you don't have vivid memories of what happened back then and what I was involved in, I well understand it. I have very few memories of what was happening when I was 1 year old. Pra, edhe nëse nuk e keni kujtimin aq të qartë sepse keni qenë të vegjël në atë kohë, është në rregull sepse edhe unë gjithashtu nuk e mbaj mirë mend se çka ka ndodhur kur nuk kam qenë 1 vjeçar apo në atë moshë. And I was also reminded as I was told this that when I was about 8, 10, 12 years of age, at my school in the United States, they invited to speak to the student body a gentleman who had been a veteran of the Spanish-American War, which took place in 1898. Gjithashtu më kujtohet kur kam qenë në moshën 10 vjeçar dhe kam qenë në shkollë fillore dhe kanë ftuar një personalitet në atë kohë që ka qenë një veteran I luftës spanjolle amerikane dhe kjo gjë ka ndodhur në 1898. And so, meeting someone who is described as I just was as a historic figure, dhe të takosh dikën që siç e përshkruajti prorektori, një figurë historike siç më quajti mua, reminded me of how perplexed I was listening to a man from the history books telling me,
what I should do with my life. Më kujtoi mua gjendjen se unë kur kam qenë fëmijë dhe e kam parë atë personalitetin që është ftuar në sallë dhe gjithë historinë. Nevertheless, I'm going to tell you what you should do with your lives. Pra, megjithatë unë do t'ju rrëfej, do të mundohem t'ju tregoj se si të vazhdoni jetën tuaj. You should take what you've learned from your parents, you should take what you've learned from your own experience, and you should take what you learned from this university and go out there and build a better Kosova. Duhet të merrni çdo gjë që keni mësuar nga prindrit tuaj, nga universiteti, nga shkollimi, dhe të dilni atje jashtë dhe ta ndërtoni një Kosovë më të mirë. Some of you might know I was involved, quite seriously involved in bringing into existence another university here, another college, AUK, American University in Kosova. Gjithashtu, ndoshta edhe dini se kam qenë shumë i angazhuar për të sjellur një institucion arsimor amerikan në Kosovë. And so I've been in many meetings like this, and I've been in front of audiences of young students like yourselves. I've heard the story, you are the future of Kosova. You're the generation that has to take charge sooner or later and move Kosova in the right direction. I know that speech, I can give it, but I'm not going to give that speech. Pra kam qenë në takime të tilla siç jemi sot dhe I kam dëgjuar shprehjet e thëna ju jeni ardhmëria e Kosovës, ju duhet të punoni gjëra të tjera. Mirë po, këtë lloj fjalimit, I cili është rëndom që bëhet, nuk do ta bëj unë sot këtu. It's true, maybe not this first row, but behind the first row is the future generation of Kosova. Është e vërtetë se ndoshta jo radha e parë që janë të ulur këtu, po radha e dytë e mëtej janë ardhmëria e Kosovës. Somewhere sitting in this audience is the Hashim Thaçi of the future, but maybe that was the wrong thing to say. The next future leader of this country, the next president of the country. Ndoshta në ulset ku jeni ju është edhe lideri, desha të them Hashim Thaçi I ardhshëm, mirë po jo, lideri I ardhshëm I shtetit Kosovës. And what you're engaged in this university, in this college, I keep using the terms interchangeably, is what that new generation has to go through, painful though it is to go to a class every day and listen to old guys like me tell you what you should know or what you should do. E kuptoj se angazhimi në universitet apo në kolegj, sepse unë I përdori të dyja shprehjet. Domethënë nuk është edhe punë e lehtë edhe për ju studentët gjeneratat e reja ta dëgjoni profesorin gjatë ligjërimit apo një çift si unë që po ligjeroj në këtë moment. And as I learned just before I came here, in my meeting just before this, Ashtu si që mësova para këtij takimi, në takim të paraprak që e kisha, with a couple of representatives of one of the minority communities here in Kosova. Me disa përfaqësues të një komuniteti minoritar këtu në Kosovë. And in that 1-hour meeting, I learned a lot, which I want to convey to you means that even at 80 years of age, you're still learning things. You're still absorbing new information, which makes you a better person. Unë mësova disa gjëra të reja nga I takim, pra dëshiroj t'ju theksoj edhe ju se, edhe pse jam një person në moshën 80 vjeçare, siç e dini, edhe në këtë moshë mësohen gjëra të reja, mësohet diçka që nuk është ditur më parë. But what you're learning here is obviously going to be the basis of what you do for the rest of your lives. Whether you follow the career you're studying here or go into some other career. I started in architecture. I ended up in diplomacy. Careers change, but the foundations are made in a place like AAB. And I'm sure from just looking around, it's a very, very solid foundation that you're getting. Njohuritë që do t'i merrni këtu do të jenë themeli I njohurive tuaja, pa marrë parasysh se si do të rrjedh karriera juaj në të ardhmen. Unë kam studiuar për arkitekturë, mirë po kam përfunduar në diplomaci. Pra po e theksoj
që njohuritë e fituara në kolegjin apo universitetin AB do të jenë themeli i rrugtimit tuaj në çfarë do karriere që do vazhdoni më tej. As I'm always asked when I do a television interview, a radio interview, a journalistic interview, you know, Mr. Ambassador, you were here 17 years ago. What are the changes you see? What is Kosovo progressing? Në pyetjen që më bëhen nga gazetarët në për intervista televizive, zoti ambasador, ju keni qenë para 17 vitesh në Kosovë. Çfarë ndryshimi sheh? Kemi bërë ndonjë përparim që ju e vëreni? And before going into some of the critical things I might say about where Kosovo is today as to where we hoped it would be, I'm going to say one incredibly positive thing. Por para se të futem në kritikat që I kam se ku është Kosova, ku gjendet Kosova tani nga ajo që kemi shpresuar që do të ishte në këtë kohë, së pari do të përmend diçka pozitive. I look around this room as I look around a similar room up at AUK, as I look around visits, I go to villages and such, to see such a high percentage of this audience, future leaders of Kosovo, who are of the feminine persuasion. I am very impressed with how far the women of this country have come finally into the positions they deserve to be in, the education they deserve to get, and I'm very, very hopeful for the future of this country with the inclusion of so many women in the room today and in Kosovo in general. Kudo që shkoj, gjithashtu edhe këtu, po edhe në AUK, shikoj rreth e rrotull dhe shoh gjeneratat e reja, sidomos përfaqësimin e femrave kosovare në shkollim dhe në të gjitha sferat e jetës. Dhe kjo është një gjë e mrekullueshme. I tell this story often. I'm sure some of you have heard it, but I'm going to tell it because I think it's kind of funny. Këtë çka do të them tani është një histori apo një tregim që e përdor shpesh, e kam thënë dikush nga ju ndoshta mund ta ketë dëgjuar edhe më parë. Mirë, po unë do ta them gjithsesi. When I came to Kosovo in November of 1999, to see how we're going, kur kam ardhur në Kosovë në nëntor të 98-s, shoh se si shkojnë gjërat. I brought my wife with me because I wanted her to see. I wanted her to see why I had left her and the children back in the United States to come to Kosovo and do what I did here. Arsyeja pse e solla këtu ishte që ti tregoja se pse në vitin 1998 e lash atë me fëmijët për të ardhur në Kosovë me mision në OSBE. My wife was from Brazil. Gruaja ime, she's from Brazil. She was from Brazil. Okay. I'm sorry, she passed away, so I say past tense. Gruaja ime e ndjer ka qenë nga Brazili. And she was a linguist. She loved studying language. Ka qenë gjuhëtare. In her 2 weeks here, she learned more Albanian than I have learned in the last 18 years. Dhe për 2 javë sa kemi qëndruar këtu, ajo ka mësuar më tepër gjuhën shqipe se sa unë për 18 vite. And after meetings like this, after meeting a lot of Albanians, she had heard a word over and over and over again. It was the word grua. Pas shumë takimeve që kemi pasur dhe pas shumë bisedash me banorët lokal dhe në gjuhën shqipe, ajo e dëgjoi një shprehje që I la një përshtypje, shprehja ishte grua. And she asked me to find out what this word was that she kept hearing, grua, grua. Dhe ajo më pyeti se çka do të thotë kjo shprehje, të cilën e dëgjoj vazhdimisht pa ndërprerje, grua, grua. And I had to ask, and I was told that means your wife. Dhe gjithashtu unë pyeta se çfarë do të thotë kjo dhe mora përgjigje se do të thotë është bashkëshorta apo grua. There is a word in Portuguese, which is what they speak in Brazil. The same word, grua. Është një fjalë në gjuhën portugeze, është gjuha që e flasin në Brazil. Grua. Grua in Portuguese, and I hope you know the word, is a tow truck. Grua në
gjuhën portugeze, cilën flitet në Brazil, do të thotë rimorkiator, apo kamioni që e tërheq veturën kur është e prishur. My wife was very happy with this coincidence. Bashortja ime ishte shumë e kënaqur me këtë koincidencë që u bë. And in terms of our marriage, Në aspektin e martesës sot, it made a lot of sense. kishte shumë kuptim. I do tell that story a lot. I do think it is funny, but it also reflects for me the fact that the women of this country are really, as in the United States, as all over the world, the backbone of what's good about Kosova. E them këtë storje që sapo e tregova, e them këtë ngjarje që na ka ndodhur. Mirë po e them për femrat, për të reflektuar apo për të pasqyruar edhe një herë se femrat janë kurrizi apo poshti kurrizor, themeli i shoqërisë edhe i çdo gjëje. I cannot miss the opportunity to say a few words that I've said on the television this morning, that I say back when I meet the diaspora, which I do very often in the United States, in Canada, here in Europe. Do shfrytëzoj këtë rast që t'i them disa fjalë të cilat të njëjtat i kam thënë apo i them për televizionet në gjatë intervistave, por gjithashtu edhe për diasporën të cilën e takoj jo rrallë, diasporën në Amerikë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanada dhe vendeve tjera. It's a bit political, maybe or maybe not. This is the place to say it, but I'm going to tell you a few of the things that I see that are not going right in Kosovo today. Është politike, ndoshta ky nuk është edhe vendi për të bërë një fjalim të tillë apo për t'i thënë këto gjëra, mirë po unë prapë do t'i them ato gjëra të cilat nuk shkojnë. I say it as a person who I think is a very big friend of Kosovo, and I know that among friends you can tell them what you honestly think is going on. Dhe unë them këtë si mik I madh që jam I Kosovës, edhe biseda mes miq thuan edhe ato gjëra që nuk pëlqejnë. I am worried that in some aspects I do not think Kosovo is moving in the right direction. Në disa aspekte mendoj që Kosova nuk është duke shkuar në rrugën e duhur apo në drejtimin e duhur. When I was present the day of independence, I was incredibly optimistic, as were everybody out there in the streets celebrating the signing of the Declaration of Independence in the Parliament. Kam qenë këtu dhe e kam parë kur është shpallur dita e pavarësisë, dhe të gjithë kanë qenë të emocionuar gjatë nënshkrimit të deklaratës së pavarësisë. Expectations were incredibly high. Pritjet kanë qenë shumë të larta. Many people said, thank you, Ambassador Walker, for what you've done, but now we're going to show the world what we can do. Shumë njerëz kanë thënë faleminderit zoti ambasador për atë çfarë keni bërë, mirë po tani na mbetet neve për të treguar, për të quar vendin përpara. Obviously the expectations were too high to begin with, but I really think more could have been done here to move this place faster in a better direction. I think, as I say, the situation right now is a bit disappointing, a bit discouraging. I haven't lost hope, but there are problems that I see that I think more work has to be done. Pritjet kanë qenë të mëdha, të larta në atë periudhë, pra mirë po ende ekziston mundësia, ende ekziston shpresa për të quar vendin përpara në drejtimin e duhur. Obviously, in the area of education, which is so important, what I'm going to say has no relevance. Just looking at this audience, knowing AUK, knowing what's going on here in terms of education, especially higher education, especially a place like AAB, that encourages me.
You have exceeded Çka më expectations. inkurajon mua është fusha e arsimit, të cilën duke ju parë juve, duke e parë AB-n, duke e parë rinin, duke e parë gjithashtu edhe studentët e AUK-ut, sidomos arsimi universitar dhe para universitar janë në rrugën e duhur. Kjo më jep shpresë dhe kurajë. I think in the area of economic well-being of the country, not much has been accomplished. Në fushën e ekonomisë, pra të mirëqenies së vendit, nuk mendoj që është bërë sa duhet. I'd be surprised if too many of you know there's a really good paying job waiting for you when you leave the university. Do isha befasuar nëse dikush nga ju më thotë që pasi ta kryeni, pasi ta përfundoni universitetin, një punë e mirë me një pagë të mirë ju pret atje diku, në një vend pune. But the area in which I think there has been the least progress, I would say, is in the political area. Mirë po të fushën të cilën është bë më së paku përparim është fusha politike apo politika në përgjithësi. I am critical of what I call the political class of Kosova. Jam kritik ndaj klasës politike siç i quaj unë të Kosovës. I know there are many people in politics who are very good people, well-meaning people, and went into politics to make Kosovo a better place. Dhe njoh dhe e di se shumë persona, shumë politikanë janë shumë të mirë dhe janë duke bërë politikë për ta quar vendin përpara. But I also fear that there are some who have gone into politics for other reasons. Po gjithashtu druaj se disa persona të tjerë të cilët janë futur në politikë nuk janë futur për të bërë politikë, por për aspekte tjera. I am often told what we need is a generational change here. We need people coming out of audiences like this who 5 years from now, 10 years from now will change things in the right direction. Më është thënë se ndoshta shpesh më thuhet se ndoshta duhet të ndryshohet gjenerata politikanëve që të vinë gjeneratat e reja dhe të bëjnë politikë më të mirë, më të avancuar. And I hope Kosovo has 5 years or 10 years to wait for that change. Mirë po, gjithmonë më është thënë që për 4-5 vjet, ndoshta edhe 4-5 vjet, këta politikanë duhet të qëndrojnë. Unë mendoj, nuk e di që shpresoj që Kosova të ketë kohë të presë edhe 5 vite për të dalur liderët politikanët e ri për ta quar vendin përpara, apo për të bërë një politikë të mirëfillt. When you get to my age, you start looking into shorter term things. And I don't want to leave this earth before I can look at Kosovo and say, that's what the Albanians of Kosovo wanted to create. That's the kind of country they wanted to form. Personat e moshës time, sa më i vjetër, atëherë shikon gjërat jo në aspektin afatgjat, po më afart shkurtër. Unë nuk dua që të vdes apo të lë tokën para se të shoh Kosovën dhe t'i them dikujt apo të shprehem me një shprehje që ja, kjo është çka dëshironin, çka kanë dëshiruar kosovarët apo shqiptarët e Kosovës. So whatever time I have left, I'm going to be coming back here and saying whatever is on my mind about whether things are going well or going not so well. Kurdo që do të kem kohë, unë do kthehem këto, por do ta them mendimin tim për gjërat të cilat po shkojnë rrugën e duhur apo nuk shkojnë. Ato gjërat që i kam në mendje dhe unë mendoj që janë të rëndësishme për të thënë. You know, it's no secret that a lot of people in Kosovo are as discouraged as I am or are as disappointed as I am. And believe me, in the diaspora, your brothers, your sisters, your parents, your friends who have decided to live in the United States or Germany or Austria or wherever, they are also very discouraged and are hoping that Kosovo turns around a bit and starts moving more quickly in a positive direction. E di se ka shumë njerëz si unë që janë të dekurajuar. Gjithashtu edhe diaspora kosovare është e dekurajuar. Personat që
punojnë vëllezërit dhe motrat tuaja në vendet e jashtme. Edhe ata ka persona që janë më të dekurajuar me situatën apo me gjendjen politike në Kosovë. Po unë mendoj që Kosova duhet të marrë një kthesë dhe të vazhdoj tutje me një shpejtësi apo me një avancim më të madh. I was early told that traditionally in Albanian culture there was something called the besa. Më është thënë që në kulturën tradicionale, në traditën kulturore shqiptare ekziston besa shqiptare. Some people have told me the tradition of the besa is not as strong as it used to be. Mirë, po gjithashtu më është thënë që besa nuk është duke u mbajtur tani ashtu siç është mbajtur para shumë kohësh. And while I'm glad that you are all learning here in the university how to contribute in the modern world, the positive technological world that you all understand and I barely understand. Dhe gjithashtu ju që po mësoni në universitete, merrni dije me teknologjinë informative që është në avancim e sipër, cilën edhe e kuptoni. That maybe there's no time for things, the traditional things like the besa, that's a bit old-fashioned or something like that. Ndoshta është jashtë mode tani besa, sikur se ka qenë përpara. Ndoshta, nuk e di. But today I just want to give you my besa. Por sot unë dëshiroj t'ju jap besën time. That I am going to continue to be very, very interested in what's happening in Kosova, how things are going, what's going well, what's not going so well, and I'm going to do my damnedest to inspire or to insist that people like yourselves do everything you can to make Kosovo the sort of place that I think you all want to have and you must have and that you deserve. Mirë, po unë me tërë qenjen time gjersa të vdes, do të interesohem, do t'jap për kushtimin tim për ju në takimet me ju, për një Kosovë ashtu siç dëshirojmë të gjithë ta shohim. I obviously appreciate the honor of today. E vlerësoj shumë çmimin dhe nderin që është bërë sot. I even like the picture. Gjithashtu më pëlqen edhe fotoja që e keni vendosur. If I could, I would have my picture taken individually with everyone in the room. Nëse do kisha mundësi do bëja foto me secilin prej ju, këtu që jeni në këtë sallë. Which happens at every Albanian event I go to. Gjë që ndodh në çdo takim që kam me shqiptarët, kudo që e mbajmë së bashku. But this is a little overwhelming. Po kjo është pak shumë se jeni goxha shumë. And now I want you to go back to your classrooms and do what your parents sent you here to do, study, get better, and work for a better, more prosperous, happier, solidly based nation of Kosovo. That's the most important thing you can do. Thank you very, very much. Po gjëja më e rëndësishme që mund të bëni është të ktheheni në klasat, në sallat tuaja të mësimit dhe të vazhdoni të mësoni për të bërë një Kosovë me themele dhe me ndërtim të qëndrueshëm për vite. Faleminderit. Të nderuar studentë, I can work